Ja. Hej, ngoni knej, mos këshirni andej, se jom pak nervoze, nuk po du me knu kot. Tema është e nxehtë, është shumë aktuale, është filozofike, besa konceptuale. E kemi një problem që duhet adresu. Thash vet me veti, diçka duhet ndryshu, se na shkoj kejt jeta veç tu anku, e nuk po dim as vet çka jemi tu kërku. Po thon bohet mirë, po asgjë s'po ndryshon. Çdo ditë e çdo javë veç maron, nuk ka shkon. Shëndetësia keq, arsimi për tokë, diploma sa dush, po kejt është e kot. Çmimet po shkojnë qiell, na mytë kriza kejt. Po thonë o prej jashtë, sos problemi jam. Her luft në Evropë, konflikte nëpër bot, kur gjo s'kem shka bojmë, kejt është e kot. Kejt po ankohen si njani si tjetri, edhe pse vozisin lloj lloj Mercedesi. Tri dhoma në shtëpi, se cila me TV. Hajde more, kfilluni e jona rini. Rrogat e vogla, ushqimi shtrejt, faturat nuk nalen as për vikend, banesa në kredi, o marum kejt, s'jetohet në këtë ven. Jo, ka dal pak, se nuk o bash ashtu, edhe unë e di. Këtu jom tu jetu, në kafe çdo mëngjes, drek për çdo dit, telefoni rit, cigare për dit. Kerrin e ki Jeep, Pare nuk po ka, ama po jetojmë si shejk. Ka gjysa e ditës fillon operacioni dreka. Qytetarët presin për halle e për dertet veta. Kur thehemi ka ora 2, energjia ka mbaru, t'lodhun prej shebapave. Nesër kemi me vazhdu. Pushim për bajram, pushim për vitri, pushim kur bjen bore, kur vin qërshit. Për gjithçka kem ko, po jo shumë me punu. Po apet ankohemi pse s'po mujna me përparu. E shohim perëndimin si vend pa probleme, veç euro, veç shef, pa kriza e pa strese. Por ku shkojmë Gjermani, edhe ma vështirë. Punojmë pa u ndal, deri 10 orë n'ditë. Pra vendosni vet me nej këtu e mu anku, apo me shku n'perëndim krejt ditën me punu. Se me punu si n'Kosovë, rrogën si n'Gjermani, kjo është veç një andër, që askun se ki. Kështu kjo Kosovë me halle e me derte. Puna dhe dëshirat i kemi si dy ekstreme. Mes krizës, kafes e muzikës çdo natë, jetojmë si mbret, s'gate more zot, sa ma gjatë.